Disa ditë më parë, Donald i propozoi Borën për martesë, por si shumica e djemve që jo gjithmonë qëllojnë masën e gishtit të partnerës, njësoj ndodhi edhe me të. Donald i ka obliguar në Insta Story unazën në dorën e Borës, e cila i ri pak më e madhe. E përpish shkruan: "E morave të madhe që ta ketë edhe kur të rritet." Moderatoria e njohur për azëmanje mori propozimin për martesë nga Donald Veshaj në mënyrën më të bukur të mundshme. Gjatë premierës së filmit të tyre PSRJ, Donald i ul në gjunjë Borës dhe normalisht ke fundit u përgjigj me po. "Kemi kaluar shumë sfida së bashku, je gati për sfidën e radhës. Pranon të martohesh me mua," ishte fjala e aktorit, që emocionuan jo vetëm moderatorin, por edhe të gjithë pranishmit në sallë. Ky moment u bë edhe më emocionues kur pranë Borës erdhi i biri Arbori, i cili e përqafoi maman e vet dhe po ashtu ata të tre, i dhuruan një përqafim të ngrohtë njëri tjetrit, si një familje e vërtet. Kujtojmë që Bora dhe Donald i kishin zgjedhur një ditë shumë të rëndësishme për moderatorin për të promovuar filmin e PSRJ. Data 12 dhjetor është një ditë e shënuar pasi 9 vite më parë moderatoria u bë nën dhe festoi 9 vjetorin e lindjes së djalit Arbor. Ndërkohë, pas përfundimit të premierës dhe festës, moderatoria ka reaguar për propozimin përmes një video në Instagram. Ajo shihet emocionuar së bashku me bashkëshortin e arshëm dhe djalin Arborin, të cilën e ndan me ish-partnerin e saj Vin Veli. Krahas videos e emocionuar, Bora e ka uruar veten në një mënyrë mjaft të veçantë për tregëzimet që ajo përjetoi në një ditë. Bora gëzuar ditëlindjen e Arborit, Bora suksese për premierën, Bora urime për propozimin. "Faleminderit Zot," ka shkruar ajo krahas videos.